se aleati jonë kryesor, a i që shiroj realisht Kosovër, së ba, na kërkon, bashkohuni me njëri tjetëri, dhe pastaj hyni në B të bashkuar. Këto zgjedhim? Këto zgjedhim ne? Platforma duhet i ketë të gjitha, do t'i marim që të gjitha, këto zgjedhim? Pa tjetër, të janë... Që duan nga një fjallë të fundit, një fjallë kam unë. Brënda asaj fjallë edhe një parashikim, si do të shkoj? Për blendin e kam sugjerim. Për blendin. Herën tjetër, të lutem pytjen, a je për flamurin shqiptar, a je për flamurin e Kosovës? Që aty rezultatin edhe vullin e bashkimit të punëtuar. Zoj Feraj, në një sintez të fundit, edhe potencialisht, qëfar do të ndodhë? Bashkimi Europian dhe bashkimi mundësit më të mëdhar, asë nuk e përjashtojnë, asë nuk e zëvënsojnë njëri tjetër. Do në edhe si kur të integrohemi në bashkimi, nuk është zëvënsuar projektin. Edhe si kur të shuhet bashkimi Europian, ne mund të vazhdojmë. Pra asë të përjashtojnë, asë zëvënsojnë njëri tjetërin. Kjo është paka shumë qëndrim im. Ndërsa nga pikpamja e... Qëpar do të ndodhë? Një mbyllje të përgjithshme, do të ndodhë ajo që do të vendosim të ndodhë. Që do të vendosim ne politikisht? Po, ne të ndodhë. Apo ne në nivel qytetarës? Ne, si kobë, si qeni shqiptare. E para është vendimi për ta bërë kombin dhe njësin e shtetit dhe të kombin bashkë. Kjo si e lalat, kjo mund si e lmiq, kjo si e larmiq, por ne duhet të bëjmë dëtyrën tonë. Qoj vullnetin tonë për para. Duke përfshirë sakrificat dhe të mos e lëmë një pakizë për sakrificën e pjesa tjetër ta dekurajoj duke thonë më rejurët, se për ndryshe politika e rejurët. Qfar do të ndozoj, Qeku, një mendim të fundit? Duke analizuar pak rrethanat, kontekstin, ato qfar ne dim që mund të ndodhin, qfar do të ndodhë në projektin e bashkimit kombëtar? Duke... Nafat shkurëtër, mase, më shumë se sa nafat gjatë. Nëse e shojmë nafat shkurëtër, nuk shofë në një surpriz. Nuk do të dhe që. Për kundër dhe unë do thoja që të punojmë pak më shumë për të integruar mes nesh, në frymë europianisë u tha këtu, s'duhet bëj retorik, por realisht kemi një hapësirë të pashfrytëzuar, shumë të madhe të bashkëpunimit dhe integrimit tonë mes nesh, e përmenda dhe maherët, dhe mundësisht, sugjerimi im është që kjo tezë të mos politizohet sa e ka zgjedhje dhe të mos politizohet jeshtë për të përfituar ca pikë ose për të lënë një gjurmë në ekrane që ja unë e kam thënë që nëse do të ndodhë në një herë të hapen arkivat e video dhe të thonë që unë ja kisha thënë që do të ndodhë. Në fakt, këto janë teza që ose projekte ose konceptet që kanë edhe përgjithsi dhe integritet dhe kur flasim, nuk flasim për bashkimin e dy shtëpive, dy lagjeve, shemi një mur në borë. Këtu janë koncepte që nuk lidhen vetëm me fatin tonë, me qenin tonë, por rezonojnë edhe në tek të tjeret. Dhe du të jemi shumë të përgjeshëm në hartimin e strategjive tonë. Pra, në planin a fatë shkurëtër, aqë sa shofun edhe mardhenin mes politikanëve tonë, këtej dhe andej kufirit, që refuzojnë ftesat e njëri tjetrit dhe urojtë mos shofë më refuzime ftesash, sa shofun, ende janë të angazhuar me problemet e tyre të brëndshme dhe kjo sondazh mbetet një kapitull i hapur dhe shumë interesant për të rimarë dhe për të diskutuar. E kuptoj, unë ju falenderoj të 4-ve, të 5-ve me gjithë blendin edhe gjithë punën profesionale që kanë bërë ekipi i data centrum që nga kanë sjellë këto të dhëna në një mbrëmje të dytë në barometri. U munduam të kuptonim në fakt që në fillim të programit në përmjet pyetjeve që ju kemi drejtuar qytetarve dhe në Shqipëri dhe në Kosovë, sa i përket aspiratës bashkimit kombëtar, sa e pako ishte dhe qëfar kuptime është kanë qytetarët në lidhje me këtë aspiratë, shumë pyetje kanë betur ende pa përgjigje, të pak të najo pyetja që